biseduam dhe vlerësuam të gjitha çështjet me interes të ndërsjellët. Në takim theksova se për Shqipërinë, Maqedonia është një vend fqinj, shumë i rëndësishëm dhe mik, me cilin kemi marrëdhënie të fqinjësisë mirë dhe shumë dinamike. Është një vend me cilin ndajmë jo vetëm një pjesë të kufirit shtetëror, por dhe marrëdhënie të shumë fishta, historike, kulturore dhe ekonomike. Shqipëria ka qenë ndër vendet e para që ka njohur pavarësinë e Maqedonisë në vitin 1993. Dhe marrëdhëniet në këto 22 vjet kanë evoluar në mënyrë pozitive. Është e rëndësishme që ky trend pozitiv të ruhet dhe të përmirësohet gjithmonë më shumë në dobi të qytetarëve të dy vendeve tona, por edhe në funksion të stabilitetit dhe zhvillimit në rajon. Shkëmbimet e vizitave të nivelit lartë të dy vendeve tona e forcojnë më shumë këtë marrëdhënie. Me kënaqësi konstatuam se vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti kemi pasur shkëmbime të shumta vizitash që kulmojnë me këtë vizitë presidenciale. Vlerësuam gjithashtu nevojën e nxitjes së mëtejshme të qeverive dhe institucioneve të vendeve tona në funksion të rritjes së mëtejshme të bashkëpunimit ekonomik, që ende nuk i përgjigjet nivelit të bashkëpunimit politik që kemi. Biseda të cilat i patëm sot, mund të kemi mundësin të vazhdojmë edhe në Maqedoni. Si një nga prioritetet më të larta për Republikën e Maqedonisë është ndërtimi i marrëdhënieve të fqinësisë së mirë me gjithë fqinjtë e saj. Pikërisht për këtë arsye, ne tërësisht i përkushtohemi avancimit të marrëdhënieve miqësore me Shqipërinë dhe intensifikimit të bashkëpunimit në dobi të ndërsjellë mes dy qeverive tona dhe mes dy popujve. Por ka një gjë nga e cila nuk mund të jemi të kënaqur nga takimi im i shtetëror i kaluar në vitin 2011 deri sot. Kemi një far shkëmbim ekonomik, por dy shtete fqinje nuk është në rregull që të kenë një shkëmbim për vetëm 120 milion dollar duke pasur një suficit nga ana Maqedonisë. Madje Shqipëria nuk i takon as grupit të 20 shteteve të para me cilat kemi një shkëmbim ekonomik. Kjo tregon dhe kjo dëshmon se këto marrëdhënie të miqësisë dhe të fqinjësisë, cilat i ndërtojmë në nivelin më të lartë, të përkthehen edhe në një bashkëpunim mes dy bashkësive tona afariste dhe zhvillimi dhe bashkëpunimi ekonomik të ndjek gjithë atë të cilën ne kemi arritur mes dy shteteve tona në nivel politik.